publikohen të dhënat e provave klinike, jasa përqindo është efektive vaksina kineze Sinovac. Vaksina kineze kundër koronavirusit Sinovac është 50.4% efektive. Ky është përfundimi i provave klinike braziliane, sipas rezultateve të fundit të lëshuara nga studiuesit. BBC shkruan se kjo tregon që vaksina është dukshëm më pak efektive se sa sugjeronin të dhënat e mëparshme, pak më shumë se 50%. Një përqindje kjo e nevojshme për miratimin nga agjencia e regulatorit të barnave. Vaksina kineze është një nga dy që qeveria braziliane ka përzgjedhur për vaksinimin e popullsisë. Brazili ka qenë një nga vendet më të prekura nga COVID. Disa vende, përfshir Indonezia, Turqin dhe Singaporin, kanë bërë porosi për vaksinën. Javën e kaluar, studiuesit në institutin Butantan, i cili ka qenë duke kryer provat në Brazil, njoftuan se vaksina kishte një efikasitet prej 78% kundër rasteve të lehta deri në të rënda të COVID. Por të martën ata zbuluan se llogaritjet për këtë shifër nuk përfshinin të dhëna nga grupi i infeksioneve shumë të lehta, midis atyre që morën vaksinën që nuk kërkonte ndihmë klinike. Me përfshirjen e këtyre të dhënave, shkalla e efikasitetit tani është 50.4%, thanë studiuesit. Por Butantan theksoi se vaksina është 78% efektive në parandalimin e rasteve që kishin nevojë për trajtim dhe 100% efektive në largimin e rasteve të moderuara nga ato serioze. Provat e Sinovac kanë dhënë rezultate të ndryshme në vende të ndryshme. Muajin e kaluar, studiuesit turqë thanë se vaksina Sinovac është 91.25% efektive, ndërsa Indonezia, e cila zhvilloi programin e saj të vaksinimit masiv të mërkurën, tha se ishte 65.3% efektive. Të dy ishin rezultatet ndërmjetme nga provat e fazës së vonë.